Shiva Ramasa. Kira Dara Ramashi Dara Masadara Ida Ramasha Sada Ida Ramasi. Kira Dara Ramasha Dara Masi Dara Masha. Kida Ramasi Dara Ida Rama Dara Ida Ramashi. Shisa Dara Ramasha Kira Ida Ramasi. Kira Nasha Sada Ida Rama Sada Lahi. Daura Dara Masi Dara Masi Dara Masha. Kira Dara Ramasha Kira Ida Ramashi. Kira nasa dara ida ida dara ma irisim in brahma diriem in brahma ora shasa dara ida ramasa dara i kira nasa sada ida ramasha kira nada ramasi kira nada ramasa kira nasa dala hi dara masha sada hi kira nasa sada ida ramashi dara masa kira nasa sada ida ramasha kira ida ramasi kira nasa sada ida ramasha Kira nada ramasi dara ida ramashi. Kira nasa dara ida ramasha sadaha. Kira nasha sada ida ramasa dala i. Dara ida ramasha dara masi dara maka. Kira nisa dara i kara dara ramashi. Kira nasa dala o dara mashi dara masa. Kira nasha sada ida ramasha sadaha. Kira nasha sada ida ramashi, kira nasa dara ida rama dara na ida rama ki dara masa. Jesus timu yarahi dara maja zama yana ki. Kira nasha sada hi, kira nasha sada ha, kira nasha sada hi, kira nasha sada ho, ora nasha samaya, mira naja zaya ha, kiri nisha sada hi, dara masha sada hi, sira naja zama hi, dara masha sada hi, rana sha sada la mi, dara mana dara maji, jesu saya ramaka, jesu saya muraya, mera naja zada ya, dara masida hi, Rana sha sadala mu, mera ida ramaki, kira osha samiana rana ja, Jesus ya mulahi dala maki dara masha, Jesus ya ramaja, Jesus ya muraida ramasha, jesada mu, merana ja zadala mina ida mu, mera ida ramasha, shi sadala la maya, mini shi sadala mu, mini shi sadala ya, la mi si dala masa, le mi ida la maka kera hi jazame ya miki mina sha sadala ma che sadala miniki che sadala makaya ke sha samu ya edemesi mi sa ya dala miki kina rajaza jesus ya muna hi jisi da mu ya nakaya jesus ya muna ja jesus ya malahi muna ya sha same ja jesus ya mu e ya sha mu shiva ramese e sha ma jaza ya jiza da Jesus ya munaka, Jesus ya munala mene, osha seda ya meni, osha sama ya jeza, jeza mu ya lanahi, mela oda la makida rama jeza da mina, mina raja za mu ya meke sada la misihi, misa da rama jaza da rame kida mishisa, shisa mu ya nakasha, sida la maya neki, nika ya rana jaza da rana ji amu ya sa, simi la da rame si di rama jaza miki, kisha samu ya nasi di rama jeza simirana, jeza si amu kaya, jeza si alamini, milana jeza si mika samurana je, jeza mu edere edera maja zamia, misha sada la miida la masha da la makida la masha, jeza rina dara masha sa, jeza yama rakihi, kirana jaza mu ya, aduro eni zoti ne ju, Adurojmë Zotin në gjuhët qiellore. Adurojmë Zotin. A le të adurojmë Zotin, le të lutemi në gjuhët qiellore. Le të lutemi në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem tani për çdo që akoma nuk është pagzuar në shpirtin e shenjtë. Kushdo që ka Jezus Krishtin si Zot të shpëtimtar, kjo është trashëgimia jote. Kushdo që ka Jezus Krishtin si Zot të shpëtimtar, është pjesa e jotje, është premtimi Perëndisë që ti të kesh shpirtin e shenjtë. Që ti të lutesh në gjuhë të reja. Haleluja! Prandaj kushto që e ka Jezus Krishtin si Zot të shpëtimtar dhe akoma nuk është pagzuar në gjuhët qiellore, akoma nuk është pagzuar me shpirtin e shenjt, në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem tani. Le të bjerë shpirti shenjt tani mbi ty, aty ku ti je.
Letë vita nisi një ere ftohtë si një ere freskët në ty. Edhe komplet të sjelli freski, ri për të rritje, edhe tani të bëhesh si një burim i freskët i ujit të gjallë të Perëndis. Haleluja! Edhe tani lutu në emrin e Jezus Krishtit. O rashada ramese, kishi sada ramasi, si ranaja zadahi, dhe ranaja zada yamaka, e ranida ramashi, si sada ramakaya, kisha sada la misi, mi ranaja zami yanaka, kisha sada la masa, mini ida ramaki, ki rana o rashesa, si sada jezosi arami, jezosi arami, jezosa rama ja edhe mihi, e misada ramasha, e jazada la misi, Jesus ya mukaya, Jesus ya misi vi, dha rama el amaya, o sama jazada ha, mbyllini syt edhe lereni Zotin të flasi në përmjet jush, mbyllini syt edhe lejojni Zotin të flas në përmjet jush, haleluja, haleluja, fjala thot, që ne nuk na duhet të kuptojmë atë që themi. Fjala thot që ne vetë ndërtojemi. Fjala thot që vetë frymë shenjë, vetë shpirti shenjë në ne lutet për gjërat që ne nuk i di. Gjërat që ku shpirti jonë është bllokuar, ku i ligu na ka mbyllur, ku gjërat shpirtërore që ne nuk i dim, shpirti i shenjë i di. Dhe kështu lutet për ne. Prandaj lejojni Perëndin të lutet në përmjet jush. O shadara masi dhe ramashi dhe ramasa, kira na gjazada mi, mira na gjazada ramasi, sara i dhe ramasha dhe ra i gjazada mu, mura na gjazada, jara na gjaza, kira na shasada hi, shalom marana ki maja, shalom mirana gjami ki, shalom mirana gjami ki, shalom mirana gjaja sa, si ma gjaza dha shalom gjezala mi, edhe rama gja, ella misi hi, ella ma kasame rene gjeza dha la mu, gjezë si mia o la me se, o la me se, o la me se rana gjaza, o la me se rana gjaza, gjezë si ja mu ja sa, ere ne gjaza, ere ne, Torra masha sa me le, ola me rene kaj se, se rana gjezë si mi ka si, sara mi gjaza ma ja, e salama kini hi, e rana gjaza mo ja ne keda rala hi, rana shi dha rama sa dha rama ki, e ra he dha, e dha hi dha rama se, e dha i dha rama se, e la ma rana gjaza me ne ka i dha rama se, dha la me hi dha la musa, me ne hi dha rama ki, Me la hi dha la masha, me ne ke dha la mahi, me na hi dha ra masha dhe ne gjaza e sa mu ja ne ke. Haleluja, haleluja, le të zpresi tani mbi ty, shpirti shenjti Perëndis, le të rrjedhi goja jote tani, le të marrësh tani fuqinë e frymës, merë tani, merë tani, merë tani në emrin e Jezus Krishtit, merë tani në emrin e Jezusit, sepse dhuratat Zoti i ka për bit, ti e një biri Perëndis, ti e kandidati dur, ti e një biri Perëndis, premtimet janë të tua, ti e një biri Perëndis, trashëgimia është tëndja, ti e një biri Perëndis, e Zotit i e dhurata shpirtërore, dhe haleluja, prandaj lejo e Zotin të flasi në përmjet teje, lejo e Zotin të të bëj tempullin e ti, lejo e Zotin të nxjerri në pa thellësit e zemrës tënde, lejo e Zotin të lutet për ty, haleluja, atë birë dhe shpirt i shenjë, tre dhe një. Çdo teori që i ligu kanë nxjerrë që shpirti shenjë nuk ekziston, të dashur, mos besoni gënjeshtra, qëndroni, qëndroni në thellësi, qëndroni në thellësi, mos dilni në sipërfaqe për të thënë, ok, hajtë se më duket më e lehtë kjo, qëndroni në themelin që Bibla thot. Bibla thot, atë birë dhe shpirti shenjë janë tre, haleluja, dhe një një kohësisht, është një Zot i vetëm. Fjala thot, ka vetëm një Zot. Një Zot i ardhur në mish, një Zot i ardhur në fry, dhe ky Zot ja vlen ta adhurojmë, ta falenderojmë. Haleluja, o rasha dhe ramese, ki rahi Jezës, Jezës, sa ra me na kese. Jezus, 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 ti e porta e qelë. Haleluja, Kera ne gjeze, jesame ne, o shase dhala me gje, gjezësia mu ka ja,
Kisha samene, kisha samene, isha samele naida la makada la masha. Lereni, lereni Zotin të sjeli të rindërtoj edhe njerë të thyeri. Të rindërtoj edhe njerë zemrën tënde, të rindërtoj edhe njerë jetën tënde. Atë që mund të bëj Zotin nuk mund të bësh ti. Atë që mund të bëj Zotin asnjë nga ne nuk mund të bëj. As me inteligencë, as me shkollë, as me gjë. Zoti mundet të rigjeneroj jetën tënde në një moment. Atë që ti mund ta bësh për 50 vjet, Zoti mund ta bëj tani në një moment. Në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja. Haleluja. Ora heda ramezhe, zeza i dhara maki, kira nasha sa dha i dhara mashi, dhara masi, shi sa dhara ramashi, kira nasa dhala hi, dhala mahi, dhala masa, zeza si aramiki, kira nasha sa me zeza dhala masa ya, esa rana zeza i dhara masha, zeza si aramaki, zeza si alamaya, zeza si aramaki, kisha sa dhala masha, lere, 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 unë ndjej shumë prej jush, ju dridet buza, dhe ju keni frikë të flisni. Lere një Zotin të flasi. Lere, nga njerë të vjen dhe vetëm një... Lere, si do që të vi, lere Zotin, jepi autoritet mbi ty. Jepi autoritet mbi gojën tënde. Jepi autoritet mbi trupin tënde. Lejo e Zotin të bëj atë që do me ty. Atë që do Zoti është më e mira se sa ti do të doje për veten tënde. Lejo e Zotin të flasi. O rasha dha ramasi dha ramasi. Fol, fol. Le të më shkruaj se unë shikoj që sot është dita e pagëzimit me shpirtin e shenjtë. Unë ndjej në zëmër, sot është dita jote. Sado kohë që ti ke pritur, sot është dita e pagëzimit me shpirtin e shenjtë. Sot është dita jote. Dhe më shkruani ju lutem kush u pagëzua sot. Okay? O shadara masi i dhara mashi dhara masa, kira nasha sa dha i, dhara masha sa dha ha, rami shi sa dha la i dhara masa dhara maki dhara masha, sha sa i dhara maki, sha sa i dhara masi, Jesus alla morane, Jesus alla ramashe, alla masha sa maya, alla sha ramasha sa, Jezus i është Zot i madhërisëm. Jezus i është Zot i madhërisëm. Jezus i është Zot i madhërisëm. Haleluja. Kira nasha sa maja. Jezus i a ramaka. Kisha sa dha ramishi. Jasha sa marana gji. Jezus i a makasa rana gjaza dha lama. Mera na gjazami i ka ramasha sa dha lahi. Rina sha sa dha lahi. Ramasha sa dha laki. Kira nasha sa mi i dha ramasha. Fol, fol, fol. Unë të pagëzoj tani në emrin e Atit të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Unë të pagëzoj ty tani me Shpirtin e Shenjtë. Unë të pagëzoj ty tani me Shpirtin e Shenjtë në emrin e Jezusit, në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja. Është pjesa jote, është trashëgimia jote. Tani. Tani. Le të zgjidhet gjua jote dhe të adhuroj Zotin. Le të zgjidhet gjua jote dhe të adhuroj Zotin. Unë rrëzoj gjithë barrierat sot. Unë rrëzoj gjithë barrierat që bllokojnë jetën tënde, që bllokojnë pagësimin tënd. Çdo mendim i gabuar, çdo ndjenjë i gabuar, çdo predikim i gabuar që ti ke dëgjuar, çdo autoritet i gabuar që ka folur kundër shpirtit të shenjtë, le të shfuqizohet tani në emrin e Jezusit. Dhe unë lëshoj sot lirin, në emrin e Jezus Krishtit unë lëshoj sot lirin tënde. Në emrin e Jezus Krishtit e lirë, i lirë për të pagëzuar sot me shpirtin e shenjtë. Sot ti je i lirë, sot ti je i lirë. Dhe unë të pagëzoj ty tani në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja. O rasha sa dhara i dhara mashi dhara masi, kira na dhara mashi. Shisa dha ramasha si, si ra i dha ramasha, kira nasha sa dha i dha ramashi, kira na gjaza dha i, Jezus sa rama gjaza, Jezus sa la i dha ra, Jezus sa la makara, kira na gjaza dha i, Jezus sa rami gjihi,
Jesus alahidara, Jesus Yahorana ji jazaida ramasi, Jesus saramakada karana jazadahi, darani daranai daramasha sadai, darana jazada rama jazaida ramasi, kira nasha sadaha ramasha sadalahi, kira najazada ida ramashi, rana sada lana ida lalaida ramasa, kira nasha sadahi. Zjarë i shpirtit shenë. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë demonike që po futet këtu për të folur kundër Zotit, unë zjarë i shpirtit shenë tani mbi ty. Në emrin e Jezus Krishtit, zjarë. Në emrin e Jezus Krishtit, zjarë. Në emrin e Jezus Krishtit, zjarë. Zjarë i shpirtit shenë tani. Që nga koka deri tek tabani këmbëve. Në emrin e Jezusit. Haleluja! Jezusi është fitimtari. Jezusi është Zoti. Haleluja! Tank Jezus. Haleluja! Çdo demon që demonstrohet tani. Te kushdo. Unë ndjej që shumë po demonstrohen tani aty ku ju jeni. Dhe në emrin e Jezus Krishtit. Unë urdhëroj tani. Çdo demon që është demonstruar tani tek ty, e ndjej dikujt i dridhe dora, dikujt i lëviz trupi, dikush nuk po komandon dot gojen dhe syt. Në emrin e Jezus Krishtit, unë urdhëroj tani, çdo shpirt magjie, çdo shpirt demonik, të ndahet nga jeta jote tani, jashtë. Në emrin e Jezus Krishtit, unë urdhëroj tani. Çdo demon që demonstrohet e urdhëroj në emrin e Jezusit, zjarr. Në emrin e Jezusit, zjarr. Në emrin e Jezus Krishtit, zjarr. Zjarr i shpirtit të shenjtë. Në emrin e Jezusit, jashtë. Haleluja, dank Jezus. Dankë Jezus, ky është Zoti jon, që i nënshtron të gjitha frymrat. Ky është Zoti jon, që i nënshtron të ligun. Haleluja, fjala thot, që ja shtypi kokën gjarprit. Dhe me Jezusin jemi më shumë se fitimtar. Djalli është i mundur. Haleluja, ti je fitimtare. Ti je fitimtar në shpinë tënde, ti je fitimtari. Për familjen tënde. Dhe ligu nuk ka vend me në territorin tënë. Qohu sot. Qohu dhe në emrin e Jezus Krishtit tuaj jashtë prej shtëpisë time. Çdo derë e hapur, çdo kush që i ligu është futur në shtëpinë time, e urdhëroj jashtë. Tani. Haleluja. Haleluja, dankë Jezus. Çto shpirt sherri, çto shpirt sherri, që i ligu e ka futur në familje tuaja, që mos gëzoni martesën, që mos gëzoni të mirat që keni, në emrin e Jezus Krishti, shpirti sherrit, i lafeve, i thashe themeve, në emrin e Jezus Krishti, jashtë nga familja jote, tani, në emrin e Jezus Krishti, jashtë, tani, në emrin e Jezusit, haleluja, unë lutem për ty Iris, në emrin e Jezus Krishtit, të mbuloj me gjakun e Krishtit. Çdo gjë që lufton kundër teje dhe familjes tënde, tani, të lëri territorin tënd, jashtë. Në emrin e Jezus Krishtit, jashtë. Unë shpall tani komplet mbrojtje, çlirim. Shërim për zemrën tënde. Kërkoj shërimin e zemrës tënde. Gjithë të çarat e zemrës tënde të shërohen tani. Në emrin e Jezusit. Dhe çdo shpirt trishtimi të largohet tani prej te. Tani. Dhe në emrin e Jezus Krishtit unë shpall mbrojtje për ty. Ri për të rritje dhe rigjenerim në emrin e Jezusit. Haleluja. Dankë Jezus.
Haleluja. Zoti është i mirë. Zoti është shumë i mirë. Haleluja. Le të marrim së pari gjakun dhe mishin e Krishtit. Okay? Le ta fillojmë me këtë. Gati? Po presim sa ta bëni gati? Unë ju bekoj, ju bekoj, duhet ta njohësh Krishtin për ta shikuar sa të bekuar ne jemi. Duhet të njohësh Krishtin, ti që nuk e njef Krishtin, të duket çdo gjë budallalëk, sepse ti tallesh tani po një dit, do thuash, moj dilte ajo vajza që unë e shaja, më thoshte shpëtohu, më thoshte mere Jezusin, por unë e shaja, dhe do t'jesh në mesin e zjarri. Të qo mua, provoje dhe shikoje sa i mirë është Jezus Krishti. Provoje dhe shikoje se çfarë lirie, paqe, gëzim të jep kjo Perëndi i gjallë, ky Perëndi i gjallë. Sepse vetëm ai mund t'a japi, askush tjetër nuk mundet. Lavdi Zotit. Atëherë, le të marrim mishin e Krishtit. Fjala thot tek Gjoni 6:57 më duket, thot kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, unë jam në te, thot Jezusi, dhe ai është në mua. Dhe mua më pëlqen që këtë javë të mbajmë vetëm këtë, sepse shumë njerëz nuk e din çto të thot të jesh në Jezusin, dhe Jezusi në ty. Jezusi është shpirt, okay? Edhe ai është në ne, ne jemi brënda ti, dhe ai është edhe rreth e qark nesh, ai është më i madh se ne, edhe është brënda nesh dhe jashtë nesh, mishi nuk e kufizon Jezusin për të qenë ai në ne dhe ne në te. Mishi jo nuk e kufizon ata, sepse ai është shpirt, dhe shpirti nuk ka kufin, nuk ka mure, nuk ka ko. Prandaj, unë po të them, letë deklarojmë këta këtë javë. Zoti ma vuri në zëmër këta që këtë javë të deklarojmë këta. Zotë faleminderit për mishin tëmë. Faleminderit që u kryqëzove në kryqë për mua. Faleminderit që pagove në kryq mëkatet e mia, sëmundjet e mia, dështimet e mia. Faleminderit që unë do të ha mishin tën tani, dhe ti je në mua, dhe unë jam në ty. Amen. Aleluja, tankë Jezus, tankë Jezus, tankë Zot, tankë. Aleluja. Zot i thot në fjallën e ti, Gjoni 6:56, nuk e di tani mirë, po e them Gjoni 6. Kush pi gjakun tim, thot Jezus Krishti, a ngelet në mua dhe unë në te. Dhe ne shpallim dhe deklarojmë, Jezus, faleminderit për gjakun tëndë. Faleminderit ti pagove më katet e mia. Unë do të pi tani gjakun tëndë
Dhe ti je në mua, ngelesh në mua, dhe unë në ty. Haleluja. Haleluja. Danke Jesus. Danke Jesus. Haleluja. Facebook-u sa po më shkruajti që shumë ka nisur feedback, fiti TikTok, jo Facebook-u, TikTok-u. Edhe, e dini çfarë? Sa më shumë shkruaj njerëzit që të blokohet, kjo sfaqe të blokohet Alketa, aq më shumë kënaqësi ndjej se sa shumë Zoti po më përdor. Aleluja! E dini jo? Më përpara, kur dikush më luftonte, unë e merja këtë personale dhe mërzitesha. Kurse tani, kur më përndjekin, kur më padisin, e dini ju që kam një gëzim, sepse e shikoj që Zoti më përdor shumë. Haleluja! Lavdi Zotit! Edhe pavarësisht, atyre, çfarë ju shkruani, çfarë ju thoni, e dini, unë do bekoj ty, ti nuk mundesh kur të prekësh zemrën time. Kur? Jam kaq në paqe me Perëndin dhe kam kaq shumë mbrojtjen e Perëndis sa ti nuk mund ta imagjinosh. Edhe unë ju bekoj në emrin e Jezusit. Ju bekoj. Haleluja. Lavdi Zotit. Sot unë dua të ndaj një temë. Dhe konkretisht dua të ndaj një temë, pastaj unë do të lutem për të gjithë. Okay? Dhe unë dua ta filloj të them të drejtën sot. Për para se të filloj temën, me psalmin 139. Zoti ma vuri në zëmër pikërisht 10 minuta para se unë të filloja për psalmin 139. Dhe unë dua që ta lexoj. Ti më ke hetuar o Zot dhe më nje. Ti e di kur ulem dhe kur ngrihem. Ti e kupton nga larg mendimin tim. Ti e shqyrton me kujdes ecjen time dhe pushimin tim. Dhe i një thellë të gjitha rrugët e mia. Sepse edhe para se të jetë fjala ime mbi gojën time, ti o Zot e di atë plotësisht. Ti më rrethon nga pas dhe përpara vë dorën tënde mbi mua. Haleluja. Njohja jote është shumë e mrekullueshme për mua. Aq e lartë sa unë nuk dua ta arrij. Ku do të mund të shkoja larg shpirtit tënd? Ose ku mund të ikja larg prezencës tënde? Në rast se ngjitem në qiell, ti je atje. Në rast se shtrish tratin tim në Sheol, ti je edhe aty. Në rast se marr krahët e agimit dhe shkoj të banoj në skajin e detit, edhe aty dora jote do të më udhëheq dhe dora jote djath do të më kap. Haleluja! Haleluja! Po të them, me siguri, deri do më fshe. Ma dje dhe nata do të ketë, do të bërë dritë rreth meje. Deri vetë nuk mund të të fshe, nuk mund të të fshe asgjë. Ma dje nata shkëlqen si dita. Deri dhe drita janë të barabarta për ty. Ti o Zot, ti më ke formuar në të përbrëndshmet, ti ke formuar të përbrëndshmet e mia. Ti më ke endur në barkun e nënës time. Unë do të të kremtoj. Haleluja! Unë do të të kremtoj. Haleluja! Jezus, unë do të të kremtoj. Sepse jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Veprat e tua janë të mrekullueshme. Dhe unë e di shumë mirë këtë gjë. Kockat e mia nuk ishin formuar, kockat e mia nuk ishin një e fshehtë për ty, kur u formova në fshehtësi, duke u endur në thellësitë e tokës. Dhe sytë e tu pan masën pa trajt të trupit tim. Dhe në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua. Haleluja! Me gjithë se asë një prej tyre nuk eksiston të ende. O, sa të cmuara janë për mua mendimet e tua, o Perëndi, sa i madh
është gjithë numri tyre. Po të doja t'i numëroja, do të ishin më të shumë se rëra. Haleluja! Kur zgjohem, jam ende me ty. Me siguri, ti do t'a vrasësh të pabesin o Perëndi. Prandaj ju njerëz gjakatar, largohuni nga unë. Amen! Me siguri, ti do t'a vrasësh të pabesin. O Perëndi, prandaj, ju të pabes nëse doni të rroni. Largohuni nga unë, thot fjala. Amen! Haleluja! Ata flasin me pabesi kundër teje. Armiqtë tu përdorin më kot emrin tanë. A nuk i urrej vallë ata që tu urrej në Zot? Dhe a nuk i urrej ata që ngrihen kundër teje? Unë i urrej me një urrejtje të përsosur. Ata janë bërë armiqtë mi. Më heto, Zot, o Perëndi, dhe njihe zemrën time. Më provo dhe njihe mendimet e mia. Dhe shiko nëse ka te ku ndonjë rrugë të keqe dhe mu dhiq në për rrugën e përjetshme. Amen. Të dashur, le ta fillojmë sot me këto dy rreshta. Më heto, o Perëndi, dhe njihe zemrën time. Më provo dhe një mendimet e mia. Dhe shiko nëse ka tek unë ndonjë rrugë të keqe dhe mu dhiq në për rrugën e përjetshme. Edhe njerë, më heto, o Perëndi, thuaje dhe ti. Më heto, o Perëndi, tani ti. Dhe një zemrën time, tani ti. Më provo dhe njih mendimet e mia. Më provo dhe njih mendimet e mia. Dhe shiko. Dhe shiko. Nëse ka te ku ndonjë rrugë të keqe. Nëse ka te ku ndonjë rrugë të keqe. Dhe më udhëhiq në për rrugën e përjetshme. Dhe më udhëhiq në për rrugën e përjetshme. Dhe këto dy rreshta unë do t'i postoj çdo ditë tek faqja, tek kisha online Jezus Krishti Zoti i gjithë shqiptarëve. Ne kemi nevojë të mbyllim të gjitha rrugët e hapura shpirtërore që hapin rrugët për të ligur në jetën tona. Ne të gjitha këto rrugë të hapura ndodhe në zëmrat tona. Ka ardhur koha të mbyllim këto rrugë. Prandaj, kjo është lutja ime. Të dali në pah çdo gjë që fshihet në zëmrat tona. Kështu, asnjë gjë nuk na padit dot. Kur ne pastrojmë zëmrat, do të thotë janë mbyllur të gjitha rrugët në të cilat i ligu futet një jetët tona. Pra le të vazhdojmë të lutemi për familjen këtë javë dhe për zëmrat tona, dhe unë do të avë qëto mëngjes këto dy rreshta. Që ti me njerë të kujtoesh dhe të thuash, po Zot, pastroje zëmrën time dhe shiko nëse ka ndonjë rrugë të keqe dhe mu dhiq drejt rrugës së përjetësis. Amen. Haleluja, dhe unë tani e bekoj fjallën, Zot, unë e bekoj këtë fjallë për sot, ti, Zot, i mishenjë ke do të bësh gjëra të mëdha, Zot. Ti do të madhështosh emrin tanë, ti e një Zot që do gjithmonë, ja, të madhështohesh. Madhështo, Zot, me lavdit, shliro popullin tanë, Zot, dhe bekoj fjallën tënde. Bekoj, Zot, si të pëlqen ty, në emrin e Jezusit. Amen. Të dashur, sot unë dua të flasë për turpin. Çfarë do të thot fjala turp? Çfarë mendon ti se do të thot konkretisht fjala turp? Ajde, shpejto. Çfarë mendon ti që do të thot fjala turp? Ha, ha, ha.
le thot për mendimin të turp s'ke ti, sepse del çdo ditë aty dhe nuk ke turp e ke ngren me buk turpin. Okej. Okay. Ok, po çfarë do të thot fjala turp? Qa kam grën, do me thënë? Dikush thot, ajo është tap. Po, jam tap me shpirtin e shenjë. Jam tama si tek veprat e apostojve. Prandaj Zoti më përdor kaq shumë. Laftia i qof Zotit. Se qëndroj gjithmonë plot me shpirtin e shenjë. Komplet e pirë në shpirtin e shenjë. Haleluja. Turp nga mëkati, ok? Po çfar do thot fjala tur? Marsh si thot janë gabime, ok? Ok. Fjala tur, pater, un po ju sqaroj, fjala tur do të thot konkretisht mbulim. Pra, mbulim, mbulohesh, fshihesh. Fjala tur është baras me mbulohem ose fshihem. Fshihem, mbulohem për të fshehur. Kjo do të thot konkretisht fjala turp. Por, kur erdi fjala turp për erë të parë? Kur zbriti kjo fjalë, kjo ndjenjë në botën njerëzore? Të dashur, ne e dim që Eva me Adamin u krijuan dhe fjala thot tek Zanafila 1, reshti 2:25, Zanafila 2, reshti 25, burri dhe gruaja ishin lakuriq, por ata nuk kishin turp. Dhe ata mëkatuan, ata bën një mëkat, ata u bën fajtor. Dhe çfarë bën ata? Ata pan ishin lakuriq. Dhe për herë të parë u fut ajo ndjenja e turpit. Pra, një ndjenjë që ata deri në ato momente nuk e kishin provuar. Deri në ato momente ata nuk e dinin çfarë do të thoshte turp. Dhe tani ata kishin një si dridhje, një si zbrasti, ju e dini ç'do të thot ai turpia. Ndoshta u skuqën komplet në fytyrë. Dhe çfarë bën? Me njëherë, ata bën qethe fiku dhe mbuluan vetëm organet gjenetale, mbuluan pjesën poshtë. Dhe me gjitha të, kjo nuk mjaftoj. E dini ju se çfarë ata bën? Me gjitha ta umbuluan, ata ndjeshin lakuriqë. Me gjitha ta umbuluan me gjethe, për sëri, ata ndjeshin lakuriqë. Dhe kështu, ata vajtën dhe u fshen. Ata u fshen se u ndjen të turpëruar. Pra, për herë të parë, ndjenja e turpit zbriti bashkë me mëkatin. Bashkë me mëkatin zbriti edhe turpi. Dhe turpi çfarë bëri konkretisht? Njeriu donte të ishte i padukshëm. Njeriu nuk donte që Zoti ta shikonte, donte që askush mos ta shikonte, po të fshihej. A nuk bën mëkat, a nuk bën turpi të njëjtën gjë? Pra, turpi trashëgohet bashkë me mëkatin që kur Eva dhe Adami mëkatoi. Dhe turpi është një shpirt, është një frymë që kërkon që ne, ashtu si Eva dhe Adami, u fshen, kërkuan të mbuloheshin, pra kërkon që ti të mbulohesh vetë, të mbrosh veten, të gjesh justifikime, dhe ti kërkon të eliminohesh, të fshihesh nga bota, të veçohesh. Të njëjtën gjë, të njëjtën efekt, të njëjtën punë, bën turpi edhe sot. Por, përveç trashëgimit në gjakun tonë, si racë njerëzore, Iliku ka hapur shumë porta për të arritur këtë frym turpi dhe për të bërë kont një demon kontrollues mbi jetën e njerëzve. Si çfarë mënyra përdori Iliku që ti të sundohesh nga turpi?
Turpi është një vjedhje e personalitetit. Ka turp të shëndetshëm dhe turp jo të shëndetshëm. Përderisa Zoti e dha turpin, do të thotë që është i shëndetshëm kur ne mëkatojmë kundër Perëndisë. Por ka dhe turp jo të shëndetshëm. Okay? Është si punë e frikës, ka frikë që të mbron ty, por ka frikë që të sundon ty. Kështu është dhe turpi. Ka turp që të mbron ty, ka turp që të sundon ty. Dhe unë dua të flas sot për turpet, për shpirtrat e turpit që i sundon njerëzit. Kush turp njerë është prej Perëndisë. Pra turpi shëndetshëm do të thotë kur ti ndjehesh i turpëruar për mëkatet e tua përpara Perëndisë. Pra kjo është mëse biblike që ti të ndjehesh i turpëruar për ato që ke bërë dhe të kaluarën tënde. Por ka të tjera që nuk janë më të shëndetshme. Për shembull, ndua të të them nga se vinë këta shpirtra të turpit që izolojnë shumë njerëz. Një, është një kultur turpi. Ka shtete, ka kultura që e përdorin turpin si mjet edukate, si mjet ndëshkimi. Për shembull, natur prove, është turp kjo, është turp ajo, pra nuk e përdorin këtë fjalë vetëm kur vërtet është turp. Po për çdo gjë, për shembull, turp gjitoni e ka punuar arën, nëse kemi punuar. Turp vajza e filankës është e bukur, e veshur bukur, ti si je? Turp shtëpin ai e ka më të bukur, ne nuk e kemi bukur. Pra, një popull i tillë është populli shqiptar. Populli shqiptar ka një edukat turpërimi. Po thuaj se gjithë familjet shqiptare i edukojnë fëmijët e tyre duke përdorur turpin si kontrollues për fëmijët e tyre. Kultura e shqipfolësve është turpi. Dhe vjen një moment këto kultura, këto vende që e përdorin turpin si mënyrë edukate të familjes, në çdo gjë, është ndryshe kur i thua turp të mos kurvërosh. Po tani, turp se s'ke krer floku, turp se i ke veshur çorapet një të bardhë një të zezë, turp pse dole në dritare, turp pse bën gjimnastik në mëngjes, turp pse vishesh me të zeza, turp pse shikohesh në pasqyrë. Pra, kur ta përdorin çdo gjë turp. Dhe kultura e shqiptarëve është e tillë ku turpi është zgjedhur të jetë një shpirt që kontrollon familjet. Dhe vjen një moment për këta vende që këta vende kalojnë në ekstremitetin tjetër, sepse njerëzve që ti u thua gjithmonë turp, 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 vjen një moment që nuk kanë turp me fare nga asgjë dhe shkojnë në ekstremitetin tjetër për të thyer të gjitha rregullat e turpit. Por derisa të vi ajo punë, këta njerëz jetojnë nën kontrollin e turpit dhe nuk janë kur të lirë për të jetuar dhe shijuar jetën. Dhe ekstremiteti është, vjen momenti ku asnjë gjë më nuk është turp. Asnjë gjë më. Çdo gjë duhet të thyet. Dhe kjo është konkretisht për vendet që kanë si kulturë turpin. Dhe kur Shqipëria është në vend të parë, shqipforësit janë në vend të parë. Tjetër, kultura familjare. Ku specialisht familja jote ti ndjesh i turpëruar për familjen tënde. Ti ndjesh i turpëruar për nenën tënde.
Ti ndjeshi turpëruar? Si është veshur nëna jote? Si është veshur babai jot? Ti ndjeshi turpëruar se babai jot është pianec? Ti ndjeshi turpëruar se vllai jot është në burg? Ti ndjeshi i turpëruar për pjesëtarët e familjes? Dhe sa më i turpëruar ndjesh ti, aq më shumë i ligu do sundoj familjen tënde për të të bërë ty të ndjesh i turpëruar. Pra për të të vjedhur ty identitetin, të gjitha këto gjëra, satani i bën për të të vjedhur ty identitetin. Ok? Dhe një tjetër këtu në familje është gjithashtu, kur fëmijët ndjehen të turpëruar nga prindrit e tyre. Unë dua t'ju them një sekret shumë të madh. Nëse ti ndjehesh i turpëruar nga mamaja jote, nga babai jot, nga njerëzit e tu, ky është një mallkim i trashëguar që ti po ja hap derën. Dhe nëse ti ndjehesh i turpëruar, të jesh i sigurt 100%. Trajtoje fëmijën tënd kaq mirë sa asgjë mos t'i mungoj. Trajtoje fëmijën tënd si një mbret, me gjithë të mira të flasi dhe ti direkt ja japsh. Do të vi dita, do të vi dita pikërisht në moshën që je ti, dhe ai fëmi do t'i vi turp që ti je nëna e ti. Do t'i vi turp që ti je baba i ti. Pra, kur ti të vjen turp nga prindrit e tu, është një mallkim që tashma ka hyrë në zemrën tënde. Po ta them edhe një, ndoshta ti thua, vajza ime nuk do bëhet kur kështu, sepse unë jam ndryshe, unë e kam edukuar kaq mirë. Djali im kur nuk do bëhet kështu, sepse unë i kam dhënë një edukat tjetër. E dashur, i dashur, ky lloj turpi, që ti ndjehesh i turpëruar nga prindrit e tu, ose nga prejardhja jote familjare, është një mallkim që nëse ti e lejon në zemrën tënde tani, do të thotë që ky mallkim tashmë ka marrë vend, do apo s'do ti, një ditë vajza jote, djali jot, do të urrej ty, edhe do t'i ndjehet i turpëruar prej teje. Çfarë do lloj gjeje që ti të bësh? Doni ju ta thyeni këtë mallkim? Pyete vete, për se mua më vjen turp nga prindrit e mi? Për çfarë? Më vjen turp se ai pim, se ai është pianec. E me gjitha ta ishë babaj im, unë e dua babaj tim. Dhe unë nuk e shes babaj tim, sepse ai është babaj im. Ndjeshti i turpëruar nga nëna jote, sepse nuk vishet bukur si gratë e tjera të lagjes. Nuk di të flasi bukur si gratë e tjera që i mbledhin 30 gratë i e rreth e qarke dhe lafos, qa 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 qa, edhe gratë mbaj me mua bit. Po nëna jote nuk është e tjilë. Nëna jote di vetëm të qaj, të ankohet, e ti ndjehesh e turpëruar. Pyete veten tënde, kush është arsyeja që ti ndjehesh i turpëruar? Dhe pasi e ke zbuluar thellësinë e zemrës tënde, preje këtë mallkim. Kërkoj Zotit të ta shëroj zemrën. Kërkoj Zotit të pranosh prindrit e tu, ata që janë. Ata janë prindrit e tu, Zotit donte që ti të lindje në atë familje. Zotit donte që ti të kesh pikërisht ata prindër. Zoti donte që ti të lindje nga i bashkë. Prandaj, nëse ndjeni të turpëruar nga prindrit të tuaj, ju keni hapur dyert për mallkimet e trashëguara për fëmijët tuaj. Prandaj, bekojini prindrit tuaj, falini dhe merrni një kohë thuaj Zot, ma shëro zemrën, ku jam lënduar dhe ku ndjehemi turpëruar.
dhe fillon një fillim të ri dhe fshije këtë mallkim. Se se ti po mbjell dhe po rrit një mallkim. Pra, edhe njërë po e them, të ndjesh i turpëruar për prindrit e tu, ti hap rrugën e një mallkimi të trashëguar. Ok? Pavarësisht se sa të çmendur janë prindrit e tu. Pavarësisht se sa të këqinj ata janë. Pavarësisht se sa të shpifur ata janë. Në sytë e tu, ata janë prindrit e tu. Ok? Pra, edhe njerë, mos e lejoni të ligun të mbjelli këtë mallkim për ju. Këtë ndjenjë turpi, nxirreni jashtë zemrave tuaja. Bekoni prindrit tuaj, kushdo që janë. Sepse kjo lloj turpi nuk do t'ju lërë të lirë asnjëherë. Tjetër, i turpëruar nga besimi. Për shembull ti je i krishterë, edhe ti i rrit fëmijët e tu me ndjenjën e turpit, duke i thënë, ah, ti vishesh keq, në kish ti nuk ju përmbahesh atyre standardeve të kishës. Ti më turpërove. Ti nuk lutesh si të tjerët. Djali im nuk di të lutet. Djali im nuk di të bëj këtë, vajza ime nuk di të lutet. Gjithë vajzat e kishës mblidhen këto të mia jo. Të dashur, kjo frym turpërimi i ligu e përdor për të mbajtur larg edhe të lidhur njerëzit që Zoti i ka zgjedhur për misionin e vet. Këtë lloj turpi i ligu e përdor pikërisht për njerëzit që Zoti i ka zgjedhur për t'i shërbyer. Unë do t'ju tregoj, 10 në tetor, erdhën disa vajza gjermane edhe na ndihmuan për të ndarë ungjillin në Shqipëri. Edhe gjatë gjithë rrugës, ne po vajtëm në Bilisht, dhe kur po ktheheshim, të dashur, ne ndaluam dhe ato po më tregonin që baba i tyre, mama i tyre ishin pastor, ishin bi pastorësh, 6 apo 7 fëmijë, dhe asnjë nuk i shërbente Zotit. Të gjithë kishin ikur nga Zoti. Dhe këto dy motra që kishin ardhur, ato sa po kishin ardhur në kishë dhe kishin filluar të këndonin, po gjithmonë njëra ishte në depresion shumë të thellë, tjetra ishte me një endar, me një fëmijë të vogël, edhe do me thënë me një zëmër të coptuar, komplet familje të shkatruara. Dhe kur që për të ardhur në Shqipëri, ato thanë, do ta marrim të mundësi, do vim. Ne u nisëm nga Vlora për në Bilisht. Gjatë gjithë kohës ne jemi lutur. Ne kemi, unë kam darë në dëshmi, kam, më thënë, kam folur për Zotin. Ato shumë merë kanë qarë, shumë merë janë ngritur, shumë merë, okej, okay, ne vajtëm në Bilisht. Unë atje në Bilisht u bera, fisha për punë. Po kur u ikë, sa po dolëm nga Bilishti, unë ndjeva fuqinë e Zotit që më mbushi, edhe ato më thonë, Alketa, ne duhet të ndalojmë diku, ne kemi nevoj për çlirim. Dhe kështu ne ulëm te Kenkelana. Ne nuk na interesoi fare se sa njerëz ishin e na shikonin. Fare. Dhe ato tregojnë që ndjehen të turpëruara. Ato ndjehen të turpëruara të afrohen Zotit. Ato ndjeheshin të turpëruara për të shërbyer. Ato ndjeheshin të turpëruara për të thënë që unë dua t'i shërbej Zotit. Sepse babai dhe nëna e tyre që ishin pastor, të gjithmonë ju thoshin, ju na turpruat, ju kur jeni në kishë duhet të rrini
mirë ju bëni zhurmë, ju na turpruat, njerëzit e kishës ju shikojnë juve që nuk silleni mirë dhe më mirë mos tu kishim se sa tu kishim, na keni mbyllur misionin, na keni mbyllur jetën. Pra, ata kishin hedhur një shpirt turpi kaq të fuqishme, sa ato thanë kur ne vejmë në kishë ose në prezencë e Zotit, ne duam të fshehemi, vetëm të fshehemi. Dhe kështu, unë jam lutur, muna ti në qëndër të Enkelanës. Dhe disa motra që kishin ardhur, ishin ulur aty. Ne nuk e dinim që ato po na prisnin ne. Po çfarë të qarash e çfarë u bë aty, dhe çfarë të qeshura në fund e çfarë të pushtuara. Sepse ato morën çlirim nga se, pikërisht nga shpirti i turpit. Dhe pasta erdhën këto motrat dhe thanun, thashun, po ju ku ishit? Motër ne e pam çfarë po bëhesh e këtu, ne unëm atje derisa ti të mbaroje. Pastaj ne erdhëm. Pra, kaq shumë turpi i kishte izoluar dhe jo vetëm i kishte izoluar, por i kishte bërë të turpruara. Ato ishin bërë të turpruara. As punë, as familje, as një gjë me depresion, me të ndara, me... Ja u kishte shkatruar jetën. E dini ju, vetëm para pak ditësh më ka shkruar një prej tyre. Edhe më ka thënë, Alketa, ne kemi prap nevoj të vim në Shqipëri, ne kemi prap nevoj për lutje, ne kemi prap nevoj, dhe tuam të të themi, që Zoti po na përdor fuqishëm. Dhe të treja këto vajza, Zoti ju kishte hapur një rrugë në Rumani, ishte bërë një konferencë, Zoti i kishte përdorur kaq fuqishëm. Ato po drejtojnë tani adhurimin në shumë vende. Pra, më përpara, ato ishin të izoluara nga fryma, nga shpirti turpit. Sot, Perëndia po shpëton kaq shumë njerëz dhe po i përdor kaq shumë për lavdinë e tij. Pra, kur ti ndjehesh i turpëruar nga besimi ose për besimin ose nuk pranohesh në shoqërinë e kishës, ndoshta njerëzit e kishës të thonë që na vjen keq, kështu si e veshur nuk të marrin dot. Kështu si je, nuk bën dot këtu tek ne. Kështu, jo, kështu si qesh ti, jo. Kështu si këndon ti, t'lutemi, nuk je pjesë e jona. Pra këto janë shpirtra që kërkojnë të të largojnë nga Zoti. Që ti të ndjesh i turpëruar, që ti nuk je i përkryer për Zotin, dhe kështu ti të largohesh. Unë po të them, hapi sytë, nëse në përkishat ku ti ke vajtur, ose ndoshta unë të kam thënë, ndoshta dikush tjetër, të ka thënë që ti nuk je për këtu, atëherë do të thotë, Zoti të ka zgjedhur, i ligu do thjesht të të izoloj, të të fshej, duke të futur shpirtin e turprimit. Tjetër, turpi shoqëror është një lloj turpi, një shpirt tjetër turprimi, ku përdoret shoqëria që ti të ndjehesh i turpëruar në shoqëri. Kur ti e krahason veten me shoqërin, ose më mirë të them shoqëria, të krahason ty dhe të veçon, më dhënë të thot, ej, ti zdi të silesh si ne, ti sjepje si ne, ti zdi të vishesh si ne, ti mos hajde me ne, pra kur shoqërin, kur i ligu përdor shoqërin, për të të turpëruar. Sepse ai mjafton të të futin ndjenjën e turpit, se pastaj fshihesh veti. E dini ju çfarë efekti ka shpirti i turpërimit? Thjesht të hyjë në ty. Pastaj, ai nuk bën më gjë tjetër, sepse ti vetë fillon fshihesh, largohesh, izolohesh, mbyllesh, të rriqesh. Prandaj quhet mbulim. Shpirti i turprimit duhet vetëm të futet në ty. Pastaj ti izolohesh vetë, ti izolohesh, të rriqesh, fshihesh, mbulohesh, futesh të për qoshe të besh i padukshëm. Dhe shpirti i turprimit nga shoqëria ka pikërisht këtë, që ti të ndjehesh i turpëruar dhe
jo në nivelin e shoqërisë ku ti je. Është një mënyrë tjetër, është një turp tjetër të kesh turp për veprimet e tua. Kjo është e shëndetshme. Këtu mund ta them, është një turp i shëndetshëm. Kur njeriu mëkaton, bën ja, dhe e shikon pastaj që thot, wow, nuk duhet ta kisha bërë, dhe ndjehet i turpëruar për atë që ka bërë. Pra kjo është e shëndetshme, është një turp që vetë Perëndia na i ka dhënë për të penduar edhe për të shkuar për para Perëndis. Por, ka një turp tjetër që i ligu e përdor, me sa e sa të dashur, kur shikon se çfarë është në gjendje të bëjë një njeri kundër një tjetri. Çfarë është në gjendje të bëjë raca e njerëzore kundër të doptit. E me gjitha ta, a i që i bënd të ligat, nuk ndjehet i turpëruar. E dini ju këta? Atje ku është futur i ligu, për të izoluar jetën e një njeriu, a i që e bënd të keqen, nuk ndjehet i turpëruar. E dini ju kush ndjehet i turpëruar? Gjithmonë viktima. Viktima ndjehet i turpëruar për veprimet që janë bërë me ta në famiri, për shumë. Njerëzit që janë përdhunuar, njerëzit që janë bërë veprime të turpshme në famiri, ata ndjehen gjithë jetën të turpëruar. Për atë që u kanë të megjithatë, s'kan pasur faj, si mund të mbrohet një fëmijë? Si mund të mbrohet një njeri që nuk ka forcë të mbrohet? E me gjithë ata, nëse ti do t'i shikosh histori, i turpëruar ndjehet viktima. Ai që ka bërë të keqe, nuk ndjehet i turpëruar. Pra, a e kuptoni që këto janë shpirtrat të ligut, që sepse një njeri që nuk ka të ligun brenda, nuk mund t'i bëjë këto gjëra. A e kuptoni që perversioni, gjithë këto të liga, gjithë këto, si mund të ketë një njeri të shfrytëzoj një fëmijë, një diçka të pambrojtur? A mund të thuash ti që e bëri kjo nga vetja? Edhe mos t'i vi keq, jo të dashur, pa mëshirë është vetëm Satani. Edhe ai futet në këta njerëz për të dëmtuar pjesën tjetër. Dhe shumica e viktimave ndjehen gjithmonë të turpëruar. Ata ndjehen të turpëruar dhe zgjedhin të fshihen gjithë jetën. Ata zgjedhin të mbulohen gjithë jetën. Duke u fshehur mbrapa sëmundjes, duke u fshehur mbrapa pijeve, duke u fshehur mbrapa alkoolit, duke u fshehur mbrapa ushqimit të tepërt, hanë shumë. Pra zgjedhin një mënyrë për të fshehur, por zakonisht është sëmundja dhe fshehen gjithmonë janë të sëmurë. Është thjesht një mënyrë fshehje, një mënyrë mbulimi. Dhe zakonisht e kanë ata që janë keq përdorur në famiri. Tjetër, mënyra e turpërimit tjetër që i ligu përdor është ti ndjehesh i turpëruar, sepse sidomos kohët e fundit, e dini ju çfarë përdor i ligu? Po ti në një supermarket të vesh. Kudo që të vesh, ti do shikosh foto, burra dhe gra që janë të përkryera. Me një trup fantastik, me gjithë shka në regu, për të të bërë ty të turpërohesh që ti nuk je i përkryer. Ti nuk je i bukur si ajo në reklam. Ti nuk je i pranuar si ajo që është atje. Pra, sot gjithë shka punohet në këtë botë për të bërë pjesën tjetër të ndjehet
i turpëruar. Mos ta pranoj veten si qasht. Sa e sa të rin, po ndjen të turpëruar nga Instagrami, nga TikToku, sepse ata shikojnë moshatarët e tyre, ua qa jetë e ka kjo, kjo ikën me pushime, kjo bën këtë, kjo bën atë, unë, kush më përfil mua këtu ku jam, ndjetë pa vlerë e turpëruar, dhe dera tje sa marrin jetën. Pra të dashur, i ligu përdor kaq shumë mënyra, por është dhe një turpërim tjetër, që në të vërtet, është vetëm një krenari e goditur. Duhet të ndash turpin nga këto të tjera, nga turpin që vjen nga krenaria e goditur. Krenaria, kur të vritet krenaria, ti ndjesh i turpëruar. Çfar do të thot të vritet krenaria? Për shembull, bëhet një fest edhe ti je i ftuar. Ti shkon atje dhe të gjitha vajzat gjetën nga një partner erdhi i mori për të kërsyer. Ti nuk erdhi të mori asnjë. Ti ndjehesh e turpëruar. Në të vërtetë, është thyer vetëm krenaria jote. Ti vete për një punë. Edhe ti shkon në këtë punë, janë dhe 7 burra të tjerë për punë atje, dhe shefi del shikon të gjithë dhe thotë, "Të marr këtë, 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 ty jo." Dhe ti ndjehesh i turpëruar. Në të vërtetë, nuk është turp, është thyer vetëm krenaria jote. Një tjetër, ti shkon në punë, edhe kur vete ti atje, të gjithë kanë filluar punën, të gjithë vjen dikush, edhe ju sjell të gjithëve nga një kafe, ty nuk të sjell. Dhe ti ndjehesh i turpëruar. Ky është një turpërim nga kuptohet i turpëruar dhe krenaria thyer. Sepse, kur krenaria thyet, ti ke një zëmrim brënda vetes. Ti e ke turpërimin me zëmrimin të përzjerë. Dhe ti, ose do izolohesh komplet, ose kërkon të marrësh hak. Krenaria e thyer kërkon gjithmonë hak. Turpërimi që vjen nga krenaria e thyer kërkon gjithmonë hak. Pra të dashur, të gjitha këto që thash, në një ose në një tjetër, të gjithë njerëzit, ku është shpirti i turpit, fillon nga sikleti i parë deri në izolim. Deri në izolim të plot. Sa e sa njerëz janë të izoluar nga shpirti i turpit dhe ata nuk guxojnë kurrë të ecin para në jetë. Ata nuk guxojnë asnjëherë të dalin nga korniza e turpit. Turpi i ka izoluar në gjithçka. Ky shpirt i turpit ju ka hequr atë vetbesimin dhe ata vetëm fshien, mbulohen, duan në çdo moment të bëhen të padukshëm. Por unë dua të them që ka një ilaç për t'ju çliruar nga gjitha këto. Turpi kërkon të vjedhë identitetin. Kërkon që ti të fshiesh dhe të humbasësh. Kërkon që ti në asnjë gjë mos guxosh. Për çdo gjë të ndihesh i turpëruar. Por të dashur, ai nuk mund të bëj asnjë gjë nëse ti e gjen identitetin tënd në Krishtin Jezus. I ligu vjen për të ta vjedhur identitetin. Zoti vjen për të ta dhënë. I ligu vjen për të vjedhur të ardhmen. Zoti vjen për të ta dhënë. Në Jezus Krishtin, ty të është rikthyer çdo identitet që të ka vjedhur i liku. Në radhë të parë është mëkati. Unë dua të them që Jezus Krishti të ka çliruar ty nga mëkati.
Të ka çliruar ty nga mëkati, kështu që ti nuk ke arsye për të pasur turp. Ti nuk ke arsye çfarë do lloj mëkati që ti ke bërë. Ti nuk ke arsye më nëse ti beson në Jezus Krishtin. Zoti e ka fshirë komplet turpërimin tënd. Komplet. Ok? Dhe të ka bërë ty të lirë nga çdo mëkat. Vetë fjala thot që ai mori në krysh të gjitha mëkatet tona. Pra të ka çliruar ty nga mëkati jot personal. Ok? Së dyti, të ka çliruar nga çdo mëkat fizik, në trupin tënd fizik. Sepse ai mori në trup të përshtyma, çfarë është konkretisht, arrova këtë më të madhen, më po ça bëni kështu, se arrova këtë. Çfarë i themi një njeriu ne kur duam ta turpëroj? Hm? Kështë mos populli shqiptar, ma thonin qik. Lea manë që nash bërë fytyra tërë për shtymë nash bërë. Sepse, shqiptari, çfarë përdoj? E, po, turp të të vi. Po, natur prove. Po, maskara. Po, pra vetëm për shtyma. Të dashur, unë nuk e kam parë në një vend tjetër këta. Shqiptari e përdor këta. Po, në Bibël thuhet që për shtyma është një shenjë turpi. Pra, që ti të turpërohesh. Po e di çfarë thot fjala? Fjala thot dhe ushtarët, mbasi e kishin kruqëzuar Jezusin, morën rrobat e tij dhe e bën 4 pjesë. Një pjesë për çdo ushtar dhe tunikën. Pra, fjala tregon që Jezus Krishti u kruqëzua lakuriq. Çfarë do të thotë kjo për ne? Ai mori në trupin e tij çdo turpërim tonin këtu në botën mishërore. Pra, çdo gjë, turpërim nga prindri, turpërim nga shoqëria, çdo turpërim që ne na është hedhur, ai e mori në kryqin e tij. Tjetër, Jezusi mori në kryq të gjitha shpirtrat e turpërimit të trashëguar. Ka familje që e kanë trashëgimi, pra si u thash, njëri, për shumë, është ndjeri turpëruar nga nëna dhe baba i ti. Ai e ka hapur rrugën dhe kështu këto mallkime vazhdojnë në fis. Vazhdojnë në fis gjithmonë i të ndjerit i turpëruar që i përket ati fisi, që i përket asaj familje. E me gjitha të, Zoti thot, tek numrat 12, 13, 14. Atër Zoti i tha Mojsiut, po ta kishte përshtyr i jati në fytyrë, nuk do të ishte ndoshta 7 ditë i turpëruar. Pra, nëse një baba ose një nen përshtyn birin e ti, 7 ditë ti ishe i turpëruar. Ok? Kurse, tek Mateu 26, reshti 6-7, shkruhet, atër e përshtyn Jezusi në fytyrë, e goditën me shuplaka, dhe disa të tjerë i ranë me grushta. Shumë njerëz që nuk janë të krishterë, që nuk e njohin fjalën, që nuk e njohin Biblën, thotë ç'a Zoti keni juve moj. Po ju keni një Zot moj që e përshtytë rravët e bët, sepse ju nuk i kuptoni gjërat shpirtërore. Sot shikoj ku është Zoti jon. Aja ka shtypur kokën gjarprit. Por Zoti ka marrë të përshtymat tona, ka marrë të rraurat tona, ka marrë të goditurat tona, ka marrë lakurishësin ton, ka marrë turpërimin ton, ka marrë sëmundjet tona, pra ndaj a i lejovi ta përshtynin. Të dashur, asgjë që ndodhi në rrugën e dhimbjes, ose në rrugën e dashuris sistemin e po ishte rruga e dhimbjes, që Jezus i beri, asgjë nuk ndodhi rastësisht. Jezus i u përshty, u godit, u tal, sepse ai mori të përshtymat tona. Mori turpërimin ton. Mori talljet tona. Kur ty të tall dikush,
Të dashur, nëse ti e di që Jezus Krishti e ka marrë në kryq, ti mundesh të çohesh në botën shpirtërore të thuash çdo kush, çdo shpirt tallës. Nga shoqëria, nga kushto. Unë e lidh dhe e veposh këmbëve të mia, sepse Jezus Krishti e mori shpirtin e talljes në vendin tim. Pra si biri Perëndisë gjallë. E shikoni, ai u pështy. U pështy, u godit me shuplaka. Dhe disa të tjerë i ranë me grushta. Pse i lejovi Zoti këto? Çfarë tha Zoti? A nuk thaj? Më mirë, si tha Jezusi? Unë po të rras, po të dua, të rras batalionët e engjëjve. Por tha, kështu duhet të ndodhë. Unë duhet të binde. Pra Zoti kishte një plan të dashur. Pse duhet ta pështynit? Pse duhet ta godisnit? Pse duhet ta rrifnit? Pse duhet ta godisnit me zinxhira? Çdo gjë ishte plan i Zotit. Pikërisht, ai mori me të pështyra që u pështy turpërimin tënd. Turpërimin familjar. Turpërimin e ardhur nga kombi. Çdo shpirt turpërimi, Jezusi e mori në kryq. Dhe është shkruar gjithashtu Isaia 56. E pa shikojnë një, kjo është shkruar 800 vjetë për para se të kryqëzoa Jezusi. Pra çdo gjë që i ndodhi Jezusit ishte planifikuar nga Perëndia. Pra ishte, kjo është shkruar 800 vjetë për para se Jezusi të kryqëzoshe. Isaia 56. E paraqita fytyrë kurrizin tim, që të më rrihte dhe faqet e mia atij që të më shkulte mjekrën. Nuk e fsheja fytyrën time, po shtërimit dhe të pështyrave. Pra, prandaj, ishte shkruar që duhet të ndodhte. Jezusi pagoi për turpërimin ton. Jezusi pagoi për ty. Jezusi pagoi që ti të gjesh identitetin tënd në Jezusin. Unë dua të të them sot, që ti ke një emër të ri. Nëse ti ke zgjedhur që Jezus Krishti të jetë Zoti jot, unë dua të të them, Zoti të ka dhënë një emër të ri. Zoti nuk të shikon më ty, nga sa njerëz të kanë pështyrë. Zoti nuk të shikon më ty, nga çfarë familje vjen. Zoti nuk të shikon më, si turpërim. Por fjala thot e Efesianët 5:1-2. Ju jeni bi shumë të dashur të Perëndis. Prandaj, edhe ecni në dashuri, sikurse edhe Krishti na deshi dhe e dha veten e tij për ne, si një ofertë flijimi Perëndis, si një parfum erë mirë. Pra të dashur motra dhe vëllezër, unë dua t'ju them, Perëndia të identifikon ty tani, si birin e dashur të Perëndis. A do ti të çlirohesh nga ky shpirt turpi? A do të të çlirohesh nga kjo shpirt izolimi dhe frike dhe fsherje? Zhvishe identitetin e vjetër. Zhvishe identitetin e vjetër dhe vish identitetin në Krishtin. Ti nuk je më i huaj, ti nuk je më sklav. Ti nuk je më, nuk i përket më një nacionaliteti, nuk i përket më askujt, ti i përket Jezus Krishti. Dhe ai thot, ju jeni bi shumë të dashur të Perëndis. Sa bukur, Efesian 5:1-2. Ju jeni bi shumë të dashur të Perëndis. Prandaj, edhe ecni në dashuri. Sikur se edhe Krishti na deshi dhe dha veten e tij për ne, si ofertë e frijim Perëndis, si një parfum erë mirë. Gjithashtu te Galatasve 4:7, fjala thot, ti nuk je më shërbëtar, por birë. Dhe në qoftë se je birë, je dhe trashëgimtar i Perëndis me anë të Krishtit. Haleluja! Ti nuk je më sklav i turpit. Ti nuk je më sklav i asnjë gjëje të së djeshmes. Jezus Krishti ron.
Jezus Krishti ron. Dhe ti nuk je më sklav, por je bir. Bir dhe trashëgimtar. Haleluja, prandaj të dashur, gjeje identitetin tënd në Zotin. Për të mos u ndjerë turpëruar edhe nga prindrit e tu, edhe nga asnjë frym tjetër, ti duhet të gjesh identitetin tënd në Zotin. Jezus Krishti tha, kur erdhi nëna e ti dhe vëllezrit e ti dhe kërkonin Jezusin, çfarë tha Jezusi? E tha, kush është nëna ime dhe vëllezrit e mi? Pastaj duke vështruar rreth e qark mbi ata që ishin ulur rreth tij, tha, janë nëna ime dhe vëllezrit e mi. Sepse kushdo që bën vullnetin e Perëndis, është vllai im, motra ime, nëna ime. Pra Jezusi tha, nuk thot hi dhe prindin tan, sepse ne e dim, kur vajti në kryq, çfarë bëri, sigurovi së pari, ku do të shkonte nëna e ti. Dhe thiri gjonit të besuarin e ti dhe i tha kujdesu për nenën time. Pra, nuk do të thot që ne të hedhim prindri, por do të thot gjeje identitetin në familjen e Zotit, gjeje identitetin në Zotit. Dhe pastaj, ti do të gjithë njerëzit, asë që më nuk të turpëron, sepse ti e ke gjetur identitetin tënë në Zotit. Dhe Zoti do të t'i japi ty këtë identitet. Dhe çdo gjë që shpirti i turpërimit të ka vjedhur, Zoti dëshiron të t'a japi ty. Zoti dëshiron të t'a japi ty dy fishin e asaj që shpirti i turpërimit të ka vjedhur. Fjala thot tek Isaia 61, 7, 8. Në vend të turpit tuaj, do të keni një nderim të dy fishit. Edhe një, Isaia 61, 7, 8, thot, në vënd të turpërimit tuaj do të keni një nderim të dyfisht. E premton fjala e Perëndis. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem tani, çdo shpirt turpërimi, që i ligu e përdor për të kontroluar jetën tënde, që e përdor që ti të fshesh, që e përdor që ti të izolohesh, që ti të mos guxosh për asgjë, në emrin e Jezus Krishtit, çdo shpirt turpi të largohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit, shpirti i turpit të largohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo gjë që të është vjedhur, gjithë këto vite të vjedhura, gjithë kjo jetë e vjedhur, gjithë kjo familje e vjedhur, gjithë kjo ky mentalitet i fshërjes, i mbulimit, i izolimit, në emrin e Jezus Krishtit jashtë. Në emrin e Jezus Krishtit jashtë. Unë lutem tani, në vënd të turpit tuaj, në emrin e Jezus Krishtit do të keni një nderim të dy fishtë. Në emrin e Jezusit, në vënd të turpërimit do të keni një nderim të dy fishtë. Kështu thot fjala dhe fjala thot, në vënd të utimit, do të ngazëloni në trashëgiminë e tyre. Prandaj, do të jeni të bekuar dy fishin e çdo gjëje që ju është vjedhur. Që sot, unë lutem një frymë guximi, trimërie dhe besimi të mbushi zemrat tuaja. Dhe të merrni mbrapsht dy fishin e gjithë shkaje që ju është vjedhur. Në emrin e Jezusit, ka ardhur koha të zhvishni çdo shpirt turpërimi, sepse Zoti ju ka pranuar, Zoti ju ka zgjedhur, Zoti ju ka thirrur që ju të mos ndjeni të turpëruar në emrin e Jezusit. Amen. Dhe unë lutem sot dhe përkundër frymës së turpit për t'i shërbyer Perëndis. Tek 2 Timoteu 1:7 shkruhet, sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, por force, dashurie dhe urtësie. Prandaj mos ki turp, pra, të dëshmosh Zotin ton, thot apostulli Paul. Dhe unë lutem tani, kundër çdo shpirti që izolon misionin tënd, kundër çdo shpirti që ty të bën të ndjehesh i turpëruar ti shërbesh Zotit. Në emrin e Jezus Krishtit, unë e urdhëroj çdo shpirt turpërimi për besimin jashtë prej teje. Në emrin e Jezusit.
Edhe unë shpall dhe deklaroj që Perëndia të ka dhënë frym, nuk të ka dhënë një frym frike. Perëndia nuk të ka dhënë një frym frike, por force, dashurie dhe urtësie. Dhe ti nuk do të kesh më turp për të dëshmuar për Zotin. Në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit. Asnjë shpirt turpërimi nuk do të ketë më fuqi mbi të krishterët. Asnjë shpirt turpërimi nuk do të ketë më fuqi mbi zemrën tënde. Asnjë fuqi turpërimi nuk do të ketë më fuqi në mendjen tënde. Sepse Jezus Krishti e ka marrë turpërimin tënd. Jezus Krishti e ka marrë, ai u poshty, u godit që ti të mos ndjehesh i turpëruar për Krishtin, po të nderohesh me Zotin tënd. Të nderohesh i krishter, të nderohesh i përket Jezusit. Të nderohesh me besimin tënd. Haleluja. Mos e fshi besimin tënd. Po tregoj botës kujt i përket. Tregoj botës që Jezus Krishti rron. Edhe ti rron bashkë me ta. Haleluja. Zoti ju bekof. Natën e mirë. Dhe shihemi nesër në mëngjes në orën 10 para dite. Në emrin e Jezusit, në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit Shenjt, unë ju bekoj sot. Në emrin e Jezusit, dhe shihemi nesër para dite në orën 10. Miru pafshim! Miru pafshim!